Aktori të mirë njohur të humorit, artist të merituar Fadil Hasa, i është dhënë sot lamtumira e fundit, ku në homazhet e zhvilluara në mjediset e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës, morën pjesë qytetarë të shumtë dhe artist nga i gjithë vendi. Njëkohësisht nuk munguan as përfaqësues të institucioneve publike dhe të forcave të ndryshme politike. Fadil Hasa u nda nga jeta një ditë më parë pas një sëmundje të rëndë. Njerëz të artit dhe kulturës, intelektual të shumt, miqtë e të afërm të familjes, gjithë grupi artistëve të Durrësit e Shkodrës, të prekur prej ndarjes nga jeta të artistit të merituar Durrësak, morën pjesë në homazhet e organizuara për aktorin virtuoz që e bëri publikun të harojë sadopak vuajtjet e jetës së përditshme. Sot po dana me një mik të madh të tan artit dhe artistëve dhe tan komit ton. Ai që i Allah zemën ngrusht e tha, që është një për të armën, jep një vendit e jeton e bukur. Këtë që jo shkri komplet në popullin, që pati aftësi në mala që ta duhe atë shumë, këtë spektator, këtë popull të vujton shumë, dhe la një histori shumë mirë. A nërsa abdis dhe shkri fizikist, po aja që ba njaj, dokumentet në vite, në shegur, një artist e malë. Durrësi sot ka humbur një nga njerëzit më të shquar, një artist të madh që na ka mbajtur gjallë gjatë gjithë këtyre viteve, një njeri me një humor të jashtëzakonshëm, por edhe me një zemërgjërsi, një qytetar i vërtet, i cili çdo ditë mendonte për këtë qytet dhe kontribonte për zhvillimin e këtij qyteti. Unë kam shkruar diku një herë një poezi ku fillon kështu: kur të vdes një mik, vdes edhe ti pjesërisht. Ai zgjedh heshtin një ditë dhe ti trishtimin natyrisht. Kjo është raporti njerëzor me aktorin Fadil Hasa. Ne humbim një pjesë të trupit tonë, një pjesë të jetës tonë, ai vetë veten po e humbi. Po humbim edhe ne humbim shumë nga kujtimet, nga puna, nga krimtaria. Ne jemi rrit gjithë bashkë në shumë drejtime, jo vetëm në kuptimin artistik të punës, po pothuajse për gjithë fëmijët që na kanë lindur. Jemi konstituar për t'i vënë emrat, për domethënë kemi pas një lidhje shumë të shumanshme, poliedrike shumë nga kjo anë. Fadili pastaj kishte një veti të veçantë që e bisedova edhe me kolegët tuaj, që ishte ashtu si thotë Shakespeare, një kronikë e shkurtër në kohës. Unë nuk jesë sekret tjetër profesionalisht më të mirë se sa ky. Fadili, ose mund të them edhe këtë tjetrën, aktori i ngjan një pianisti që luan me dy duar. Personalisht, një dorë luan melodin dhe dora tjetër man harmonin. Fadili harmonin e kështë shkërqyshme. Me këte kuptoj situatën, kohën, edhe mënyrën se si ishte pa poza, pa probleme. Pra ne kishte edhe sukses. Ishte kështu që të gjitha këto, edhe të tjera që mund thonë rrugës, e përbën këtë vdekje një humje të madhe shumë. Është një ditë e trishtuar për artin shqiptar, personalisht për mua, si një admiruesi Fadil Hasës, që i vogël, një nga njerëzit e pakët që në Shqipërinë e ditëve të errëta dinte të cilë të buzëqeshje dhe humor në shpirtrat dhe në shtëpitë e shqiptarëve, një ditë trishtuar për gjithë ardhdashësit, për qytetarët e Durrësit dhe të mbarë Shqipërisë. Kemi humbur një nga artistët më të talentuar të humorit shqiptar, i cili me groteskun e ti, por dhe me thellësinë e interpretimit të ti, jo vetëm në rolet e teatrit, estrades, por dhe të kinematografisë, kapi dhe eksploroi lartësi të panjohura deri atëherë për artin shqiptar. Dhe unë them që ka qenë pa diskutim një nga humoristët më të mirë shqiptarë. Ka nderu vendin, ka nderu qytetin, familjen e tij gjithë rradhë. Ai ishte njëri edhe artist i madh. Të thuash për Fadilin duhet të pakën me ne disa minuta, në mos disa orë. Për gjithë dhe ka kontribut të madh në gjinin e estrades edhe në të rast e njëri ju e ndjen vetën si kur fjalet janë të varfra për ta përshkruar një personalitet si Fadili, që me siguri ishte aktor i shquar, njëri i shquar dhe familjar i shquar.
Fadil Hasa i takon asaj plejade që bën epok në artin e humorit në Shqipëri. Për rreth 40 vjet me radhë. Dhe si i till i takon një nder dhe një respekt i madh për çka ka dhënë dhe çfarë e një spektatori. Kështu që këta njerëz ndonëse ikin fizikisht, por vepra e tyre nuk harrohet. Fadil Hasa do të mbahet mend gjatë në memorien e publikut dhe artdashësve, pasi ai ka sjell në ekran dhe teatr qendra role, batutat e së cilit përmenden edhe sot. Aktori i mirënjohur dursak, Fadil Hasa, ndëroi jetë në moshën 78 vjeçare.